përkatësisht edhe ministria. Pra, këta kanë përgjegjësi ndaj grevezëve, kanë përgjegjësi ndaj fëmijëve, kanë përgjegjësi ndaj prindëve. Momentin kur po kritikohet greva nga strukturat partisë, më shumë se sa nga qytetarët e zakonshëm, është ose prej perspektivës militantit, i cili ma herët ka qenë me grevistët, tash me po të njëjtën sindikat, me po të njëjtit udhëhec, pra asgjë nuk kanë ndryshuar, përveç që këta tash e kanë pushtetin, edhe këtë pushtet nuk pëdojnë me nda, është hera e parë që në diskutim për koeficient, në diskutim për qysh me e vepru, nuk jën konsultu sindikatat, halo pa ardhë greva, pra, kanë qenë komplet të përjashtuar nga qëfar do procesi trajtimit, shqyrtimit nevojave, pra, nëse dikush, se këta mundohen me thonë që sindikata, udhëheqja sindikatave dhe grevistët, janë të shkputën dhe ka një farë krize përfacimit, përshkak se krerët janë partijak e punëtorët janë të manipulum. Të dyat janë gabim, janë po këta njerës, cëllë prej filimit dhe gjithmonë kanë ngritë qështjene punëtorëve, adresimi pse këta nuk pe kërkojnë kualitetin arsim, nuk është përgjithsi e sindikatës kualitetin arsim, cilësia në arsim është ekskluzivisht dhe vetëm e ministrisë, nuk është e sindikatës, sindikata i ka drejtate punëtorëve, edhe janë po këta punëtor që i kanë zgjedh këto sindikata. Vetëm që lundrojnë edhe sindikata tek cilësia, tek pra thirrjet për t'i nënshkruar një testim ose diçka tjetër, mund të lundrojnë nëse del kundër. Kështu, unë mendoj që sindikata, na jemi që mësimdhënës me u testu. Mirë po, testimi nuk do të me shërby e mësarë që në kohën ku po përdorët është ma shumë për disipline, për me e thy grevën, kjo përpjekja, jo paga, kjo listat e kështë, dohet me u testu për me i pa mungesat që me i aftësu. Me pa, kush mundet me u aftësu, kush s'mundet edhe me gjithë modifikimet që mos me qenë kjo kërcnim për me mbet njështë pa punë. Kjo për momentin e të shërby si kërcnim. Sindikatat ishin konë ma të relaksume me diskutu pikën e testimit nëse nuk i shkon ka të shumë solmë ndaj tyre për me lungrevën, ka të shumë solmë ndaj tyre, ndaj kërkesave tyre. Pra,